të nderuar përfaqësues të medieve të dashur qytetar. Jemi këtu para jush që të ju njoftojmë që ne si grup parlamentar, respektive si deputet të Lidhjes Evropiane për Ndryshim, me rastin e mbylljes së konkursit për anëtar të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, kemi dërzuar sot te kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, zoti Tala Xhaferi, një letër ku e kemi njoftuar për kandidatin ton për anëtar në këtë komision. Tashmë pasi kemi dërguar një letër zyrtare te kryetari i Kuvendit, duam të bëjmë me dije edhe opinionit publik që kandidati jon për antar në KSZ është zoti Abdush Demiri, i cili i plotëson gjitha kushtet e përcaktuara me ligj për këtë pozit. Duke qenë të vetëdijshëm për rëndësinë e procesit zgjedhor fair dhe demokratik, të shqetësuar për transparencën dhe pavarësinë e këtij procesi, si dhe duke theksuar faktin që për momentin nuk ka asnjë antar të opozitës shqiptare në këtë komision, vlerësojmë se përzgjedhja e kandidatit ton për antar të KSZ-s është legjitim, relevant dhe i domosdoshëm. Si rëdhoj, presim që përzgjedhja e kandidatit të opozitës shqiptare si antar në KSZ të mos uzurpohet për asnjë pazar politik të mundshëm, por të sigurohet përfaqësimi i interesave tonë në këtë komision, në mënyrë që të shmangim çdo manipulim dhe dyshim të procesit zgjedhor. Vlerësojmë që kjo gjithashtu është një mundësi për të dëshmuar që jemi një shtet që synojmë integrimin evropian dhe veprojmë në bazë të vlerave e normave demokratike evropiane.